Po, për para se ta fillonim, kur përkërkoja për produkte shqiptare online, vura re që nuk ishte asnjë gjë përveç se bluzet klasike me shqiponjën edhe kuqe zi. Edhe ajo që më kishte në mendje ishte që kultura dhe historia shqiptare është shumë e pasur se thjesht flamurion sa do i bukur është. Edhe ideja që kishtim ishte që të sillnim sa më shumë tematikat e ndryshme ka historia dhe kultura shqiptare. Për më tepër, duke pasur parasysh që shumë vite më parë, kur edhe Albania është vendosur në Amerikë, nuk ka pasur kaq shumë mundësi për të aksesuar se çfarë është duke ndodhur në Shqipëri për shqiptarët kudo në përbot. Dhe ajo që ndodhë sidomos me gjeneratën e fëmijëve është që fillon humbet gjuha, humbet historia, humbet kultura, edhe shumë shpejt çdo individ gjendet kështu në mes të një krize identitare, edhe për këtë arsye është e rëndësishme që të kujtohemi çdo ditë kush jemi dhe nga vim, nëse duam që të kemi sukses dhe në të ardhmen edhe të dim ku po shkojmë. Edhe për këtë arsye ishte e rëndësishme që mos kemi thjesht atë bluzën tipike që tregon flamurin ton, por të dim më shumë mbi kush është Gjergj Kastrioti, kush është Mbretresh Teuta, kush kanë qenë ilirët, kush kanë qenë paraardhësit tan, dhe donim diçka që të mos e tregoje vetëm kur kishte festa kombëtare apo kur luante kombëtaria e futbollit dhe kjo pasqyruar nëpër media, por pse jo çdo ditë? Çdo ditë ne jemi shqiptarë, çdo ditë ne flasim shqip.